Salcano s'di çat them. E kam okay. Meti fjalën, e kam meti. A di them që kemi un të paktën kam zilie për palosit edhe streçingun që sa bëjm dot. Lede. Lede, për të mbritur deri në skenën e Top Talent, ju keni shpenzuar shumë vite mund dhe pun. Pikërisht për të gjithë mundin që ti ke shpenzuar, unë atë do vlerësoj dhe nga unë është pa. Lede, ku performon ti? Ku performon ti në qytetin të në aktivitetet e qytetit ku jeton? Kur ka karnavale, dalim të sheshi. 14 marës, i dita verës. E se si të presin të publiku atje? Shumë mirë me duar në rakitje. Po publiku këtu si e pret? Ok, mirë të erdhe. Ku e projekton vetën për kuriozitet personal? Ku e sheh vetën? Se të karnavalet e qytetit delë për vit, po. Ka përshumë që ke një ambicje të brëndë shumë më shumë. Në më pëlqen dhe ti isha një super balerin për shemë, ose një super sportist. Se kam darë mundin akoma. Ledjo, cili është ushtrimi që ti nuk e bërë dot, po që në fakt është mëj bukri, mëj vështiri, më sfidusi që mund të bësh tani në sken? A bëjt ashtë? Po, tani një që nuk e bërë. Sepse përshu një pjesë ushtrimeve të realizuara dheri tani një gjajnë shumë ushtrime stretching, tërheqje që bëhet në fund të stërvitjes. Diçka që ty do diferenconte, më sfiduse, më spektakël. Shikone? Në nuk e bëjmë ne për streqin. Kjo është vertikale në urë. Në nuk e bëjmë neve në streqin, se nuk e bëjmë do të ledje e bënë. Po balorë nëse spakatën e bënë do të? E bëri spakatën e bëri. Ja, ja, nuk e bëri plotësisht. Bravo. Mirë. Bravo. Unë ka që ditë lërsoj për këtë pjesë. Bi intensitetin që ke për muskujt, edhe unë t'ja t'u po. Njerëzit e palestrës. Bjeta, a i duke që është dakord shtypja? Jo, unë ka konflikt interesi e ka nga qytetit, lutem shumë. Ka konflikt interesi, apo jo? Ka konë pasaj që se i dhash njërin po për e të basatari. Jo, mua mu duke gjera shumë thjeshta. Sigurisht i je shumë elegant, trupin e këtë bugur, duke që ke punuar. I vetë një kuriozitet kam që qëfar do bërë si herën tjetër. Vetëm për këtë gjë, po t'jap një gjys poje, po t'i ke fituar tashmë, po t'alëm për kolorit bugur, mos e bëjt jeshile këto t'alët kuqe. Jo, jo, për mendimin tim të t'i shafë të pesta jeshile. I doj jeshile të pesta, e? Se me dëshiru për këtu? Po t'a një këshu e shtrove ti, këshu që jepi, ajde. Bravo, bravo, bravo. Po... Jo po gjysëm, jo po pa gjysëm, tani ti e thepon. Po të, po të, po të, po të, për kolorit, për kolorit, për kolorit, për kisë si, dakor, në shtype tjetë, ma ke një bosh, një shile. Një gjysë një shile. Pa. Se bësh gotë i keqë.